Porque eu não. Për ditë kam bërë. Është më nevojshme për mbrojtjen e shëndetit të do jemi dakord. Kjo është për mirin ton. Për të mirën e gjithë qytetarëve. E mira është maska, nuk them drejt, po e te pres gjoba. Ajo ja su pak njerëz di. Mi dakord me gjoba. Ja ku do të gjejmë ne gjoba? Jo, po ti di gjithë po. Po patjetër. Patjetër. Po tani për inersim për moment nuk e se vendosat marr gjobën. Kam një muaj që kam vendosur. Po këtë vendim që mori qeveria, do të amritë e 115 shtatorë. Sot në Afrika, po, për të mirën tonë nuk është s'kam pëse da ma unë abjen të hapurë. Unë maskën e kam vendosur po kuaj se të pitë, po në ambjentet nuk ka qarkullin. Nëse kam pasur mundësi të shmange në qarkullimit të dëngur të njerëzve, e kam ejtur maskën. Nëse nuk ka qire mundur, e kam bajtur maskën. Jam dakord nëse kjo është e përligjë, dhe me thënë nëse njerëzit nuk vendosin maskën, ndërpo që janë në ambjente të populluara, ku nuk mund të ruhet distancimi fizik, është shumë e drejtë, për arsye se nëse vetë nuk rrezikohesh ose e merë kursi për riskun, nuk e pse vë për para riskut të tjerë. Ndërsa nëse është një ambjente, dhe me thënë një parë, që nuk ka dëndësi njerëzit dhe lëvizja është e vetme, e vetmuar, unë temë se duhet hequr maska edhe nuk besoj se policia bashkjake ose shtetërore do vendosi gjoba në raste të tila. E kam të hequr asë njerë, pra ne du të atërë në atë regullë që tonë. Shëndësia, që ka, e ka parë nësi që kujarë vikë nuk duket, por aman shëndësia ka një njohëri, Për në ajë masin dhe marë këtë gjithë. Në të atërë regullë, për gjopat të tonë dhe që atërë që këtë që. Ajo është një masë të të cipër që të bëjtë maska, se në që vërtet të bërë gjopat, të bërë gjopë tyra. Ka një kalor rrugë, gjuna, të në përse, dhe për të heqë një të qasë. Gjopat, nuk e shodarësi, gjopat marë të punohet, e të gjithë familjet, të të marë maska.